Asnjë reagim deri tani, çfarë po përgatisin yjet e serialit Friends pas vdekjes së Matthew Perry. Kasti i serialit Friends thuhet se është përgatitur për një deklaratë përbashkët për vdekjen e papritur të kolegut të tyre Matthew Perry në moshën 54 vjeç, siç raportohen nga Daily Mail. Në serialin ikonik komedi, Perry luajti Chandler dhe miqtë të tjerë u kompletuan nga Jennifer Aniston, Courtney Cox, Matt LeBlanc, Eliza Kudrow dhe David Schwimmer. Seriali fitoi popularitet i arzakonshëm që nga publikimi i tij në vitin 1994 dhe mbetet i dashur përmes rishfaqjeve të tij. Yjet e serialit ende nuk kanë komentuar publikisht për vdekjen e Perryt dhe thuhet se janë thellësisht të prekur nga kjo gjë. Nga ana tjetër, mediat e huaj raportojnë se ata janë duke punuar për një deklaratë të përbashkët. Sipas burimeve, ata e konsideronin Perryn vllain e tyre dhe mbështetën në momente të vështira. Ata shprehin tronditjen dhe pikëllimin e tyre pasi besonin se ai ishte në një vend të mirë përpara vdekjes së tij të papritur. Matthew Perry, i njohur ndryshe si Chandler Bing nga Friends, është ndarë nga jeta në moshën 54 vjeç. Aktori u gjeti vdekur të shtunën në shtëpinë e tij në Los Angeles. Sipas autoriteteve, ambulanca mbriti në shtëpinë e tij rreth orës 16:07 minuta pasi morën një telefonat. Oficerët e departamentit të policisë së Los Angelesit që ndodheshin në shtëpinë e tij kërkuan për lënë narkotike, por deri më tani nuk kanë gjetur asgjë. Mundësia që kjo të jetë vepër penale nuk mund të ekzistojë, pasi nuk janë gjetur gjurmë. Skenari më i mundshëm sipas raportimeve është se aktori ka pasur një atak në zemër dhe është mbytur në pishinën e tij. Policia do të vazhdojë të hetojë vdekjen e yllit në pritje të autopsisë nga ekzaminuesi mjekësor i Los Angelesit.